Mirë se vini në të ardhmen. Marrëdhëniet tuaja me njerëzit që janë kaq pranë zemrës tuaj do të pësojnë ndryshime të papritura përgjatë kësaj periudhe. Pasi ju ose i dashuri juaj ndjen nevojën për të hequr dorë nga zakone dhe modele të vjetra në marrëdhëniet tuaja, se si ai e ka trajtuar shoqërinë ose marrëdhëniet tuaja të dashurisë do të ndryshojnë. Ju mund mos keni qenë të vetëdijshëm se marrëdhënia është vendosur në një rutinë dhe është bërë kaq monotone. Mund të ndodhë që persona të tretë të hyjnë në këtë skenar duke ju befasuar që të dyve. Pavarësisht nga rrethanat, sfida juaj do të jetë të kaloni pengesat dhe të ndryshoni rutinën, pra t'i bëni gjërat ndryshe. Pra të bashkëpunoni dhe të vendosni përsëri shkëlqimin në marrëdhënien tuaj. Ndoshta është e vështirë të bëni ndryshime në stilin tuaj të jetesës përgjatë kësaj kohe. Është e mundur që ju t'i shihni ndryshimet që duhet të bëhen, por po ndjeni të pafuqishëm për të ndërmarrë ndonjë veprim. Është gjithashtu e mundshme që të ndjeni dëshirë për një mënyrë jetese të re, ashtu siç ju e dëshironi thellë në zemrën tuaj, por nuk jeni të sigurt se çfarë saktësisht është drejtimi që duhet të merrni, ose mënyra që se si do ta bëni më mirë, pra duhet të prisni tashmë me durim të vi momenti i duhur dhe para se të merrni vendime të jetës për ndryshim, konsultoni me njerëz të mençur që do t'ju ndihmojnë t'i bëni gjërat lehtësisht. Tashmë është koha për të marrë përgjegjësi për veten tuaj, për të konsoliduar ambicjet e jetës. Informacione shtesë të përgjegjësisë janë në supet tuaja përgjatë kësaj kohe. Do të ishte e mençur t'i mbushni me hir të mirë të gjitha detyrat dhe të pavarësisht se ndjeni të mbingarkuar, ndoshta dhe të inatosur, ose ndoshta do të ndiheni të izoluar, por ndoshta ju thjesht po e shijoni këtë tërheqje. Keni ide më të qarta dhe do të përfitoni nga kjo kohë, ndoshta që po ndjeni dhe pak vetëm. Do t'ju jap ide të qartë se cilët jeni në të vërtetë dhe se si doni ta manifestoni dijen tuaj në botë, si doni të lidheni me njerëzit. Është një kohë për të kërkuar balancë, për të menduar ndryshimet emocionale të viteve të fundit, të cilat kanë luajtur një rol në atë që ju jeni sot. Tani bëhuni gati të shkëlqeni. Me shumë shpresë, ju do të kaloni të gjitha vështirësitë ose pengesat dhe gabimet e së shkuarës dhe tashmë jeni gati të ecni përpara. Si rezultat, do të ndiheni që keni arritur qëllimet e jetës, jeni përmbushur, do të shprehni veten lirisht me ndershmëri, do të gjeni balancën shpirtërore dhe do të jeni shumë rahat me veten. Pra është një kohë për harmoni, për të gjetur paqe, për të punuar në shtëpi në mënyrë harmonike, për të ndryshuar punën, për të lëvizur me shtëpi dhe për të krijuar satisfaksion të mrekullueshëm dhe shijojeni ndryshimet. Ndoshta 15 ditë që parë ndoshta do të jetë pak me vonesa, po ju siguroj që java e fundit do të jetë e mrekullueshme. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.